Inspektoriati i Mbrojtjes së Territorit ka nisur mëngjesin e sot me aksionin për shembjen e banesave në lagjin e 5 Majit në Tiranë. Aksioni është shoqëruar me tensione dhe përplasje mes banorëve dhe policisë. Banorët po protestojnë kundër aksionit të IMT, pasi sipas tyre nuk është ofruar dëshpërblim për banesat e tyre. Situata është tensionuar kur banorët janë përpjekur të mbrojnë shtëpitë e tyre, duke hedhur gurë dhe shkopi në drejtim të policëve, ndërsa këta të fundit janë kundërpërgjigjshëm me gaz lëcillës. Policia e Tiranës ka shoqëruar disa persona në komisariat. Sot parashikohet që të shërmen 12 banesa, ndërsa më parë janë shëmur 10 të tjera. Prej disa kohësh, banorët e 5 Majit janë ngritur në protesta që të kundërshtojnë shërmjen e banesave të tyre. Ata kërkojnë marrëveshje me qeverinë për banesat e reja dhe dëmshpërblim në proporcion të drejtë me pronat që kishin.